Mirë mbrëma ndërruar të shikues, ja ku takuam sërish në misionin Këndvështrim. Unë sot jam me profesor Adrian Civicin, president i UET-s. Së bashku do analizojmë pak a shumë pritshmëritë për vitin 2015. Lutë Civici, mirë se erdhët në misionin Këndvështrim. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Pa kaluar tek viti 2015, unë do doja një këndvështrim tuaj në lidhje me vitin 2014, si ka qenë ekonomia për vitin 2014. Ka qenë një vit i vështirë nga shumë pikpamje. Së pari një vit i vështirë sepse reflektonte ndryshimin e 8 vjetëve qeverisje dhe tradita tona tashmë në Shqipëri dihet çdo herë që ka ndryshime në kaun e qeverisjes nga pikpamja politike. Janë vitet vështirë, janë vite që vinë mas viteve zgjedhore, cilët sillin shumë tronditje, do thoja, dhe shpërpjestime në ekonominë kombëtare. Dhe natyrisht dhe viti 2014 ishte viti kur qeveria ishte zyrtarisht në muajin e tretë të katërt të saj, ishte bërë një buxhet gjatë muajve në ndorë dhjetor me një farë urgjence dhe me shumë pikpyetje dhe paqartësi, që në fakt u reflektua edhe në mënyrën se si u zbatua në 2014. Dhe njëkohësisht ishte një vit ku kryefjala ishte kompensimi dhe shlyerja e borxheve që qeveria kishte ndaj biznesit, natyrisht borxhe të trashëguara, por që ishin borxhe me përmasa të mëdha, disa qindra milion dollar, që nuk janë pak për shpatullat e ekonomisë shqiptare. Dhe mbi të gjitha ishte një vit ku i duhej negociuar një marrëveshje e re me FMN, ku Shqipëria ishte ajo që e kërkoi FMN, Shqipëria ishte ajo që u ndje shumë nën peshën e borxhit lartë publik të saj, që kaloi 70% në rritje në 72-73%, me një deficit buxhetar mbi 6% në momentet veçanta edhe 7 apo 8%. Dhe natyrisht gjithë këta faktor kufizues në një vit të tillë u reflektuan dhe me një rritje ekonomike që në maksimumin e saj të pritshëm që ne kemi sot për 2014 nuk duhet të jetë më shumë se 1.9 ose 2%. Çfarë do thotë kjo shifër, Lucivisi? Kjo do thotë që pavarësisht se ne shpeshherë strahohemi në justifikimin që periudha krize, vendet kalojnë dhe në recesion dhe ekonomia shqiptare nuk ra asnjëherë në recesion, po ti referohemi kuptimit dhe teorik të recesionit ku 2-3 mujor rresht kanë rritje ekonomike negative, por një rritje ekonomike 1.5 ose 2%, natyrisht që është shumë e vogël, qoftë për të kryer mundësi kësa ekonomia dhe financave tona publike që të shlyen në mënyrë korrekte borxhin pa cënuar investimet publike, por nga ana tjetër, ndonjë rritje prej 2% tregon që motori i ekonomisë është akoma i dobët, nuk është në marshet e tij më të larta dhe natyrisht është shumë i prekshëm nga faktorët me natyrë konjunkturore ose me natyrë strukturore. Pra në farë mënyre, më shumë që ose do t'i jepnim një përkufizim, viti 2014 ishte një hyrje në skenë e qeverisjes socialiste, shlyerja e disa detyrimeve imediate dhe fillimi i politikave të reja, në qoftë se ti quajmë kështu, për sa i përket zhvillimit ekonomik dhe social të vendit. Specifik tjetër e 2014 ishte dhe ndryshimi i sistemit taksave nga një periudhë gati 8 vjeçare me taksën e 6, u rikalua në taksën progresive, po taksa progresive u zbatua vetëm për pagat, jo për të ardhurat, siç po zbatohet për 2015-ën, jo për dividendin ose për tregus të tjerë, vetëm për pagat dhe vetëm për një kategori të vogël që luhatet midis 12.000 dhe 15.000 personave, që më shumë ishte një lloj përgjigje politike e fushatës për treguar që po zbatoi një premtim, sepse në fakt dhe efektet e saj po të shikosh shifrat e Nëse sotme. është momenti i duhur për të analizuar efektet, domethënë si kanë qenë për shumë efektet e tyre. Mendoj që nuk ka pasur në një efekt për të marrë në konsiderat. Ka qenë thjesht një zgjidhje me natyrë ideologjike dhe politike, një premtim i fushatës elektorale, sepse edhe nëse ne do donim që të mblidhni më shumë të ardhurat me sistemin tonë të tatimit dhe taksave, dhe kjo mund të jetë normale, qeveritë ndryshojnë nga njëra tjetra edhe nga vizioni që kanë, janë qeveri më të djathta, më të qendrës, më të majta, pra qeveri që marrin më shumë përsipër për disa sektorë si arsimi, shëndetësia, infrastruktura, por natyrisht që të marrësh më shumë përsipër duhet të kesh të ardhurat më shumë. Dhe këto lloj qeveri që janë qeveritë e qendrës majtë, qeveritë socialdemokrate ose socialistët moderuara europiane, natyrisht që marrin më shumë me sistemin e taksave dhe teorikisht duhet të ofrojnë më shumë
për shërbimet publike që japin. Në këtë sens, unë mendoj që një nga zgjidhjet më të mira nuk do ishte taksa progresive, po do ishte taksa e shesht, por jo me 10%, mund të ishte me 12, mund të ishte me 14, mund të ishte me 15. Ka dhe vende si Slovakia ose vende tjera që kanë dhe 21 dhe 27% taksa e shesht. Pra, ajo që ne nuk patëm kohë të bënim debat në Shqipëri ishte taksa e shesht apo taksa e ulët. Mund të ngresh sistemin e taksave, se është zgjedhje politike që ti bën, dhe natyrisht merë votën për atë gjë, që ose ta japin, por ta komplikuar sistemin e taksave me disa fasha në një vend si Shqipëria, ku dhe stabiliteti punësimit, edhe informaliteti është i lartë, edhe pagat luhaten me muaj, jo më me vite, dhe ku performanca e administratës tonë fiskale dhe përgatitja e saj nuk është në ato për masa që duhet, komplikimi i sistemeve fiskale në vend që ta uli informalitetin, e rrit informalitetin. Po dhe kur për shumë arsye nuk rritet sepse njerëzit janë ndërgjeshëm, janë përgjeshëm, mundësi teknike dhe performanca e këtij sistemi është e tillë që nuk arrin të japë ato rezultate që priten. Ndoshta do presim në 2015 për të parë se si do eci ky sistem dhe mund të rihapim prapë diskutimin për të thjeshtuar sistemin ton fiskal pa prekur ato që quhet ngarkesa fiskale. Pra ne sot mbledhim rreth 28-29% prodhimit brendshëm bruto në formën e tatimeve dhe taksave. Mund të marrim prap 20 ose 29 me një model më të thjesht taksash që na lufton informalitetin dhe i bën bizneset dhe individet ndoshta më të detyruar dhe më të përgjeshëm për të kaluar nga informaliteti në formalitet. Zë vizi, çfarë mund të themi për klimën e krijuar për investitorët që duan vinë të investojnë këtu në Shqipëri? Unë do shikoja në tre aspekte problemin e klimës së investitorëve. Së pari, kishim një lajm pozitiv. Në raportin e fundit të Doing Business, Shqipëria u ngjit, që do të zgabohem, gati 36 vende në krahasim me një vit më parë. Natyrisht, po ta njohësh mirë se si funksionon sistemi Doing Business, edhe ulja 36 vende dhe ngritja 36 vende, megjithëse duket spektakolare, shpeshherë varet nga një ose dy apo tre tregus të vetëm. Varet edhe nga vendet rrotull teje se si kanë qenë në reformat e tyre. Po, edhe thjesht si shifër po ta shikosh dhe në opinionin ndërkombëtar, një vend që ngjitet me 36 shkallë në renditjen që bën Banka Botërore për Doing Business është element pozitiv. Së dyti, kur flasim për klimën e biznesit, duhet kemi parasysh dhe ju me drejtë shtruat pyetjen të lidhur ngushtë me investimet e huaja. Investitorët e huaj që janë dhe prezent në Shqipëri, po flasim për disa grupime ose dhoma tregtie, qoftë investitorët italian, qoftë dhoma amerikane tregtisë, qoftë dhoma britanike apo disa dhoma tjera që përfaqësojnë interesat e bizneseve tyre, kanë qenë shqetësuar nga luhatjet dhe paqartësitë që ne kemi shfaqur, sidomos politikën e taksave. Dhe si mas shumë studimve që janë bërë në vëndet ndryshme të botës, shpesher investitorët janë shumë të ndjeshëm kërshi luhatjeve të shpeshta, që nuk i lejon të kenë një vizion disa vjeqarë për një plan biznesi stabilizuar, se sa taksave që mund t'jenë pak më të larta. Dhe unë mendoj që në këtë pikë pamje po të shikosh dhe reagimet e këtyre investitorëve, qoftë kur është bërë bugjeti, pra kur është hartu paketa fiskale e 2014 dhe paketa fiskale e 2015, ku është dhe formula e llogaritjes taksave, kanë qenë shumë të acaruar nga fakti i ndryshimeve të shpeshta. Investitorët e huaj, eksperienca e vendeve që kanë investime të huaja të ndryshme dhe të mëdha, tregon që të paktën politika fiskale ka qenë transparente, e normalizuar, e fiksuar dhe jashtë ndikimit të debateve politike apo të zgjidhjeve që mund të kërkojnë momentet saktuara konjunkturore në ekonomi ose në politikë. Fatkeqësisht, ne me sa duket e kemi humbur këtë betejë, sepse jo vetëm investitorët e huaj, por dhe investitorët shqiptar, sektori privat në Shqipëri, një pjesë e madhe e tij, vazhdimisht ankohet nga paqartësitë që ka dhe luajtshmërinë e madhe që ka sistemi i taksave. Ka ardhur koha që t'i vëmë pikat mbi i, bile shumë vende kanë bërë dhe pakte politike për sa i përket sistemeve fiskale, ku pozita dhe opozita kanë rënë dakord për disa taksa kryesore si një mesazh kërshi investimeve të huaja dhe biznesit për stabilitetin
e sistemit financiar dhe stabilitetin makroekonomik, që është klima bazë në fakt që thithë investimet. Dhe së treti, mendoj që për disa lloj taksash ne duhet ta shikojmë jo thjesht brenda Shqipërisë, po duhet ta shikojmë të paktën në rajonin e Ballkanit, ose disi më gjërë në Europën Jugulindore, ku përfshihen 8, 9 ose 10 vende në të gjithë rajonin tonë. Nëse duam të rrejmë investimet huaja, duhet të jemi konkurues. Dhe që të jesh konkurues, ka shumë faktor, që nga klima e biznesit, nga infrastrukturat, nga stabiliteti politik, nga idetë qarta për strategjitë e zhvillimit ekonomik e tjera, por mbi të gjitha, konkurusje kur i tërheq këto fonde kundrejt mundësive që dhe ato të kenë mundësi të fitojnë aq sa kanë menduar të fitojnë. Nëse ne kemi një sistem taksash ku disa prej tyre janë relativisht pak ose shumë më të larta se Malizi, se Maqedonia, se Serbia, se Bosnia apo vende të tjera përreth, natyrisht që prirja më e madhe e investimeve të huaja, aq më tepër që është një rajon ku nuk ka investime të huaja të mëdhaja të një natyre të qëndrueshme që lidhet me një zhvillim industrial, me degëtëria inovative, me infrastruktura të mëdha siç mund të jenë kurudhat, aeroportet apo portet, po janë kryesisht investime të vogla apo të mesme, a janë shumë të ndjeshëm karshi këtyre taksave. Po të krahasosh për shembull taksat për turizmin, po të krahasosh nivelin e TVSH-s, po të krahasosh tani edhe taksat e reja 15% për të ardhurat, natyrisht që në shumë prej tyre Shqipëria i ka më të larta se disa vende të rajonit, dhe kjo na bën më pak atraktiv ose më pak të kërkuar në këtë tregun e investimeve të huaja që vijnë në rajon. Duke qëndruar pikërisht në këtë linjë, zoti Zivici, po i kushtohet një rëndësi veçantë biznesit fason në Shqipëri. A vërtet ka kaq rëndësi ky sektor? Për momentin mendoj që ka një rëndësi relative, për faktin sepse në kushtet ku ne jemi sot dhe nevojë imediate kemi punësimin, është ndoshta sektori ku mund të ketë punësime më masive dhe më të shpejta. U ndihmuam në zhvillimin e sektorit fason, jo vetëm nga evolucionet dhe ngjarjet brenda Shqipërisë, por mbi të gjitha nga efekti që pati pranvera arabe dhe revolucionet arabe, nëse mund t'i quajmë kështu, që nga fillimi i tyre në Libi, pastaj në Tunizi, sidomos në Egjipt, ngjarjet në Lindjen e Mesme, në një farë mënyrë një pjesë e madhe e këtyre industrive me fason që ishin në Mesdheun Jugor ose në Maghreb, u zhvendosën drejt Shqipërisë, ku dhe kosto e punës është e lirë, edhe tregjet janë më afër dhe mundësia e transportit është e madhe dhe e lehtë. Se nuk duhet harrojmë që investime me fason ndoshta janë investime më të lehta. Me kur thon në mënyrë figurative me 10 kamiona mund të sjellësh makineri dhe pajisjet, mjafton disa kapanone, vjen lënda e parë dhe procesi fillon më njëherë. Po ajsa janë të lehta për të ardhurat që janë të lehta për të zhvendosur nëse nuk gjen mjedisin e dur. Kështu që nga pikpamja e krijimit disa vendeve të punës dhe përdorimit disa burimeve që ne kemi të lira në Shqipëri, natyrisht është një drejtim që mund shfrytëzohet. Dhe ka pasur rezultate dhe pozitive, po të shikosh edhe atë që qeveria krenohet më shumë është paketa e industrisë me fason. Por, po të shikosh pak më gjërë, nuk mendoj që industria me fason është e ardhmja e Shqipërisë, dhe aq më pak një nga vertebrat kryesore, do thoja, në skeletin e ekonomisë qëndrueshme shqiptare. Së pari, vlera e shtuar e kësaj ekonomie është shumë e vogël. Lënda e parë pothuajse vjen nga jashtë. Unë kam pasur rastin në shumë nga industritë me fason ti vizitoj për ti takuar dhe është vërtet për të ardhur keq kur dëgjon nga goja e tyre që sidomos ato që prodhojnë këpucë, që edhe ngjitësia mastiçi vjen nga jashtë, edhe lidhset vijnë nga jashtë, edhe boja vjen nga jashtë. Goma dhe lëkura nuk diskutohet. Pra ajo që ngel në Shqipëri është thjesht puna. Bile edhe dizajni, tani kanë filluar të mendojnë që të kenë dizajnera shqiptarë, se edhe dizajnerat vijnë nga jashtë. Pra, kjo lloj industrie me fason që ka kaq pak vlerë të shtuar, natyrisht që transmetohet në faktin që sot mund të kemi 60-70 mijë të paktën zyrtarisht formalizuar punonjës që punojnë, me një ide që mund të jenë ose mund të shkojnë deri në 100 mijë, po të shikosh se çfarë pagash marrin dhe çfarë vlerë të shtuar krijojnë. Kjo është shumë pak, është pothuajse një hiç në raport me ato që ka nevojë ekonomia shqiptare apo të ardhurat e këtyre njerëzve. Bile edhe në buxhetin e shtetit, meqense janë pagat ulta nën
30.000 lek, pra 9-300.000 lek të vjetra shumica e tyre, nuk preken edhe nga sistemi i taksimit pagave ose nga disa taksa tjera. Pra është thjesht një, mendoj, periudhë kalimtare, kur ne duhet ta shfrytëzojmë si element, por nuk mendoj që industria me fason, call center, apo investimet kësaj natyre mund t'jene ardhmja e ekonomisë shqiptare. Aq më tepër, që dhe vëndet tipike të industrisë me fason, si Kina, India, Bangladeshi, Filipinet, apo shumë vëndet tjera, gradualisht, në perspektivat e tyre të zhvillimit, po e që ndorë nga kjo lojforme, për të rikthyer dhe për të prodhuar gjëra që kanë vlerë të shtuar, që përdorin lëndët e para lokale, dhe që realisht i rrisin eksporte duke përmirësu bilancin e pagesave dhe bilancin tregtar. Dalim tek situata ekonomike europiane, po përballet me deflacion, a pritet të ndikojë në Shqipëri? Patjetër që do ndikojë, ndoshta fillimisht duhet të qartësojmë njëse ç'është deflacioni, sepse shpeshherë ne bëjmë një gabim edhe në komente dhe analizat për deflacionin ose për inflacionin shumë të ulët, siç është rasti edhe në Shqipëri. Dhe themi me krenari që ka pasur ulje çmimesh. Dhe me që ka ulje çmimesh, situata ekonomike është e mirë dhe njerëzit mund të blejnë më lirë. Në fakt është e kundërta. Deflacioni dhe çmimet e ulta nuk janë që njerëzit të blejnë më lirë, që të krijojnë mundësi për të blerë më lirë, po janë reflektimi faktit që nuk ka fuqi blerëse. Dhe sa më tepër bie fuqia blerëse, aftësia blerëse, dëshira për të investuar e bizneseve, dëshira për të investuar e individëve, dëshira për konsum dhe mundësia për konsum e tyre, kjo shoqërohet me ulje çmimesh dhe me deflacion. Pra deflacioni së pari është shumë më i dëmshëm dhe më i rrezikshëm se inflacioni, sepse të fut në stagnacion ekonomike shumë gjata, dhe së dyti shpreh një ekonomi anemike, një konsum anemik, një popullsi dhe një biznes që ka pak kërkesa për të rritur dhe për të zhvilluar. Dhe pikërisht këtë lloj sëmundje sot po e vuan edhe Bashkimi Evropian. Në gjithë parashikimet që bëhen, rritja ekonomike në Eurozonë do vazhdojë të jetë e dobët. Dhe natyrisht kur rritja ekonomike është e dobët, papunësia në Europë ka arritur nivele që s'i ka pasur kur prej vitesh dhe vitesh, bile vende si Franca që kanë qenë vende stabile sot janë me 11-12% papunësi, pa folur për Spanjën dhe Portugalin apo Irlandën që janë në fund një cikli krize, për të mos folur pastaj për Greqinë që papunësia ka për masat 25-35% edhe për grupet veçanta sociale edhe mbi 40% siç janë të rinjtë. Atëherë në këto kushte, kur ekonomia europiane po vuan, kur një pjesë e madhe e vendeve të Bashkimit Evropian e kanë shumë të lartë borxhin sovran ose borxhin publik, dhe deficitet buxhetore janë të tejkaluar në raport me kriteret e Maastrichtit, ku u përcaktua e qartë që tavani duhet ishte i borxhit jo më shumë se 60% i inflacionit 2% dhe i deficiteve buxhetore po 2-3% në raport me disa mekanizma që llogarisin ato me tre vendet e fundit ose tre vendet e para si mesatare. Kanë tejkaluar besoj. Po thuaj se gjithë vendet europiane i kanë tejkaluar. Vendi që mbahet akoma më korrekt është Gjermania. Por gjithsesi kjo situatë në Eurozonë, frika e inflacionit është e madhe, po të shikosh masat që po merr Banka Qendrore Europiane, janë masa tipike monetare, jo konvencionale për të luftuar inflacionin. E thon thjesht dhe për të lëshikusin, për të krijuar mundësinë që të hidhen sa më shumë para të lira në ekonominë europiane. Dhe Banka Qendrore Europiane po ndërmerr këto masa e politikës monetare jo konvencionale që i quhet, duke ndërhyrë vetë në treg, qoftë për të blerë asete të këqija, qoftë për të krijuar mundësi likuiditeti shumë të madh për bankat tregtare dhe bankat e investimeve që janë brenda Bashkimit Evropian. Ndoshta mekanizmi është pak i komplikuar për t'u shpjeguar në një emision, po filozofia e kësaj pune është pikërisht krijimi mundësive që në Europë konsumohet më shumë, që në Europë të investohet më shumë, që ekonomia europiane të marrë një ritëm akoma më të gjerë. Një faktor që duket gjithashtu në pamje të parë si pozitiv, po i kthehet ekonomisë europiane negativ, është euro e fortë. Deri tash euro ka qenë një monedhë e fortë, e reflektuar sidomos marrëdhëniet me dollarin, ka pasur në nivelin maksimal sa i ka shkuar gati 1 euro me 1.58-59 gati 1.6 dollar. Aktualisht është 1 me
1.17, pra 1 euro me 100 euro, 117 dollar, me tendencë për të shkuar me 1.15, pra për të rënë, dhe e shpjeguar thjesht këtë do thotë që europianët mendojnë që një monedhe fort e tyre, në kushte krizës që ata po kalojnë, i penalizon për investimet e huaja direkte, i vështirëson eksportet europiane që janë më të shtrenjta, si pasoj e monedhës tyre që është e fort, dhe njëkohësisht i penalizon që shumë shërbime, duke futur këtu edhe sektorës i turizmi apo sektorët të ngjashtëm, kur jepen në Europë dhe me çmime europiane me euro, për të tjerët që vinë nga jashtë i kanë shumë shtrenjta. Atëherë europianët në këtë sens po përpiqen dhe natyrisht forcimi i dollarit i javëve dhe muajve të fundit nuk vjen thjesht edhe vetëm për keq se tush në raport me euron që do psohet, por plotson dhe një kërkesë të ekonomisë europiane në sensin e një euro më të dobët, e cila natyrisht do ta bënte eurozonën më atraktive, sidomos për të stimuluar eksportet. Si më qemi tek euro, a mendoni që ka ardhur momenti që në Shqipëri të përdoret vetëm moneda euro? Mendoj që jo, dhe jemi akoma larg. Natyrisht ky debat është bërë dhe kur euro ishte e fortë dhe e qëndrueshme, dhe dukej që sigur nëse Shqipëria do adoptonte euro, tërë ato elementë pozitive të euros do vinin dhe për konsumatorin shqiptar. Në fakt tani që euro po adoptohet, mund duket sikur ti adopton një monedhë që është e dobët, por eksperjenca me eurozonën dhe fakti që edhe për Greqinë ose për vendet tjera sa herë kanë vështirësi ekonomike diskutohet dalje nga euro, natyrisht mund mos ndodhi, po fakti që diskutohet tregon që futja në një zonë përbashkët monetare kërkon dhe ca rregulla përbashkëta, kërkon atë që quhet unifikim i standardeve të ekonomisë, i rentabilitetit dhe i shumë treguzve indikatorëve që i bëjnë ekonomitë barabarta. Sa më e madhe të jetë diferenca midis ekonomisë kryesore të një zone monetare, që në rastin konkret është dyshja Gjermani-Francë, me ekonominë e vendit që adopton njëtin monedhë me këto vende të tjera, sa më e madhe të jetë kjo diferencë, aq më negative bëhet diferenca në të ardhurat në euro dhe në çmimet që ti ke në këtë monedhë përbashkët. Pra unë mendoj që integrimi në eurozonë, pra futja e euros në Shqipëri, do ndjeki paka shumë një rrugë të ngjashme me integrimin tonë europian. Do të fillojnë bankat qendrore një bashkëpunim më të ngushtë që tashmë ka filluar prej disa vitesh, por Shqipëria do kalojë disa etapa të asaj që quhet konvergjencë ekonomike, konvergjencë financiare dhe monetare me vendet e eurozonës që gradualisht në mënyrë natyrshme të bëhet vend që mund të përdori euron. Megjithatë, duhet jemi shumë kujdesshëm, sepse eksperienca po tregon, të paktën në këto momente të turbullta ekonomike, politike, financiare, vendet që kanë monedhat e tyre kanë mundësi që me politika monetare të mund të amortizojnë më kollaj goditjet financiare dhe monetare, sesa duke qenë pjesë e një monedhe të përbashkët ku ti në një farë mënyrë i ke duart e lidhura për dal nga situata të vështira. Ne kemi një avantazh që mendoj është vërtet avantazh. Jemi një vend pothuajse me dy monedha, sepse po të shikosh dhe nivelin e eurizimit, pra sasinë e çmimeve të produkteve dhe shërbimeve në Shqipëri që ofrohen në euro, në fakt jemi në nivelet gati 30-35% e kemi euro në monedhën tonë. Po të shikosh strukturën e depozitave, një pjesë e madhe e shqiptarëve i kanë depozitat në euro. Po të shikosh strukturën e kredive, një pjesë e madhe e kredive, megjithse ata që kanë marrë kredit aktivitetin kryesor kanë në lek, krediti kanë marrë në euro. Pra, në një farë mënyre, euro na ka ndihmuar që të kalojmë dhe këto momente të vështira, dhe çdo biznes ose çdo individ sa herë ka marrëdhënie me paranë në kuptimin e marrjes kredit, depozitave ose përdorimit tyre, gjithmonë bën një arbitrim midis interesit që ka. Kush leverdis më shumë, leverdis leku apo i leverdis euro? Dhe tregu shqiptar sot a jep këtë mundësi, ku shumë tregje të tjera nuk e kanë. Mendoj që të paktën edhe për disa vjet ne këtë avantazh duhet ta shfrytëzojmë dhe jo të jemi të ngutur për të futur patjetër në mënyrë artificiale në euro, sepse edhe Europa, edhe Kosova apo Malizi që ne marrim shpesh shembull që përdorin euro, në fakt nuk janë vendet e eurozonës. Është bërë një marrëveshje që të përdorin euron si monedhë,
Po këto janë vende që zbëjnë dot politikë monetare, janë vende që atë euro duhet ta blenë në farë mënyrë me vlerën e saj të plot, dhe jo ta presin si monedh, si pasoj e masës monetare të nevojshme që ka nevojë si që bën Italia, si që bën Spania, Gjermania, për vëndet tjera. Dhe faktikisht, niveli çmimeve, edhe në Maltëzi, edhe në Kosovë, si pasoj e influencës euros, është disa përqind më i lartë nga çmimet reale që duhet jenë në këto vënde. Ndalemi tek aksioni fundit i qeverisë në lidhje me energjinë elektrike. Si ka ndikuar për ka shumë kjo tek ekonomia? Që dhe do t'i vinim një emër, naturisht është veprim që arritim në një pik ekstrem në marrëdhëniet tona si shoqëri me një nga produktet më të rëndësishme, do thoja, siç është energjia elektrike. Shpeshherë duke vënë përpara mburojen e çështjeve sociale ose elementëve teknik të rrjetit, neglizhonim pagesën e energjisë elektrike, aq më tepër që ekziston edhe psikologji dhe mentaliteti që më se ato dikat apo hidrocentralet e kohës së verit dhe uji e prodhojnë, kështu që mund të ishim dhe neglizhent duke mos paguar. Në fakt tani që po shikojmë se çfarë po ndodh me pagesat, për ditë më tepër e kuptojmë se çfarë përmasash paska pasur mos pagesa e energjisë elektrike. Megjithatë, e gjitha kjo është shumë pozitive. Mendoj që nuk do jetë thjesht një aksion, por do jetë një gjë që do ta stabilizojë njëherë mirë pagesën korrekte të energjisë elektrike apo të ujit, se është malli më i rëndësishëm sot në zhvillimin e një vendi dhe në mirëqenien e tij. Energjia padyshim që është një nga mallrat kryesorë që do shumë kujdes. Por e parë në një këndvështrim më të gjerë, kjo është zbatimi i ligjit korrekt për energjinë elektrike. Kërkoj sforca, kërkoj mundim, kërkoj kurajo, edhe me kosto sociale që të zbatohet, dhe natyrisht që duhet zbatohet. Por, duhet shikojmë dhe anën tjetër, çfarë masash dhe strategji zhvillimi, apo reforma, se fjallën reformë ne tani e përdorim edhe kur levizim i tavolinë, kur ndrojmë formën e zyrës, temi përbëjmë reformë në institucion. Kush do jenë reformat e vërteta të sektorit energjisë? Dhe kur them kush do jenë reformat e vërteta, duhet japim përgjigje disa pyetjeve. Së pari, kush janë investime strategjike në sektorin energjetik? Në çfarë strukture do ta prodhojmë energjinë në vitet në vazhdim? Energji elektrike, energji nga hidrokarburët, nga nafta, nga termocentralet, energji të rinovueshme nga dielli, nga era apo nga burime të tjera. Si do jetë raporti midis energjisë që prodhojmë në vend dhe energjisë që importojmë? Po të shikosh, bësh një analizë krahasuese me sasinë e energjisë elektrike që ne harxojmë, qoftë për banor, qoftë për 1% rritje ekonomike, ose për tregus të kësaj natyre, jemi shumë më poshtë se gjithë vendet e tjera të Evropës Jugëlindore. Çka tregon që megjithëse kemi gjithë këtë problematik, por të bërë një vend normal dhe të ecim drejt zhvillimit në raport me energjinë, ndoshta na duhet 2 fishi, 3 fishi i energjisë që konsumojmë sot. Atëherë këtë 2 fish ose 3 fish do prodhohen në vend me çfarë investimesh, me çfarë politikash, në çfarë drejtimesh, apo do importohet dhe çfarë ndikimi do ketë këtë në kompetitivitetin, konkurrueshmërinë e madhrave tona që e përdorin. Nëse ne bëjmë një llogaritje të thjeshtë dhe bëhet për çdo 1% rritje ekonomike, del se sa megawatt energji të duhet për ta garantuar këtë 1% rritje ekonomike me strukturën ekonomisë që ka aktualisht. Në qoftë se ne pretendojmë që sot jemi 2%, nëse do shkojmë 3, 4 ose 5% rritje ekonomike, po ta shumëzojmë me 5 energjinë elektrike që duhet për këtë rritje ekonomike, e kemi apo nuk e kemi? Do ta importojmë apo ta prodhojmë vetë? Dhe në këtë sens unë mendoj që këto janë reformat e vërteta strukturore që pret sektori energjisë. Dhe njëkohësisht do një përgjigje më urgjente. Gjithë kjo politikë e filluar gjatë tyre viteve për koncesione në sektorin energjetik, do jetë një politikë që do zgjerohet, do ndalemi këtu për ta kontrolluar më mirë çfarë është bërë deri tani, apo me që dyshohet dhe flitet shumë për shkelje e abuzime, ky sektor do minimizohet dhe do vijojmë investime të mëdha në energjetik, duke bërë një ose dy hidrocentrale të rinj, duke bërë një ose dy termocentrale të mëdha, aq më tepër që dhe projekti TAP ku Shqipëria do jetë një rrugë kalimi, dhe natyrisht një vend ku mund të përdoret me kosto dhe më të ulët edhe nafta dhe gazi, mund të krijojë mundësinë që
të shikojmë dhe një balancim të prodhimit energjisë elektrike edhe nga termocentralet me naftë ose me gaz. Yes. Një sektor më afërsisht është edhe sektori i ndërtimit që muajt e fundit është bllokuar totalisht. Si ka ndikuar kjo në ekonomi? Sektori i ndërtimit, kur ne flasim me gjuhën e pastër ekonomike, shpeshherë themi kush janë sektorët lokomotiv ose sektorët që tërheqen apo ndikojnë në rritjen ekonomike të një vendi. Në Shqipëri në 20 vitet e fundit sektori i ndërtimit ka qenë një nga këto sektorë lokomotiv. Dhe kjo për faktin sepse mjafton përmendim një shifër që na vendos përsëri në kryet të shumë vendeve të tjera të botës. Në këto 20 vjet Shqipëria figuron si vend që gati 80% e fondit saj banesave ose të infrastrukturës e ka ribër nga e para ose e ka rikonstruktuar në mënyrë të qëndrueshme. Pra 80% e shtëpive, po marrim rastin e banesave, o janë të reja, o janë të rikonstruktuara në mënyrë rinjësore. Dhe kjo është shumë për një vend për ta bërë në 20 vjet. Nga ana tjetër, sipas disa shifrave të përafërta, llogaritet që në këtë periudhë që nga fillimi i tranzicionit deri tani, mund të jenë gati 25 miliard euro të investuara në sektorin e ndërtimit. Pra fuqia dhe ndikimi i tij në ekonominë shqiptare ka qenë shumë i madh. Aktualisht, para një ose dy vjetësh, sektori i ndërtimit ndikonte gati 10% në prodhimin e brendshëm bruto. Dhe kur themi ndikon 10% në prodhimin e brendshëm bruto, po të flasim me shifra pak të përgjithshme, në një prodhim brendshëm bruto shqiptar prej 10 miliardë eurosh në vit, 1 miliard euro ishte kontributi ndërtimit, që do thotë që brenda kishte një sër industrisë të tjera që nga çimento, nga hekuri, nga pllakat, nga hidrosanitaret, nga boja, nga druri, nga shumë e shumë, nga dura alumini, nga xhami, nga shumë elemente të tjera që lidhen me ndërtimin. Në njëkohësisht një pjesë e madhe e atyre të punësuarve. Sot sektori i ndërtimit është në ngërç. Është në ngërç për dy arsye. Është në ngërç sepse me sa duket faza e madhe intensive ku kërkoi mënyrë të veçantë pallate, shtëpi banimi, pra ndërtime të kësaj natyre ku Shqipëria ishte e urritur për të plotësuar nevojat e saj, u plotësuan dhe ndërtimi duhet të shikoj pak më ndryshe drejt infrastrukturave, drejt qendrave të biznesit, drejt elementeve të tjerë që janë po kaq të rëndësishme dhe mund të jetë një fushë shumë e gjerë se ndërtimi deri tani. Po nga ana tjetër, gjithë lufta politike që është bërë në Shqipëri dhe klientelizmi dhe korrupsioni dhe shumë elementë tjerë me lejet e ndërtimit, me ndërtimet pa leje, me prishjen e hapësirave publike, me prishjen e brekdetit dhe shumë elementë tjerë, na çuan deri në momentin që lejet e ndërtimit bllokohen. Dhe pothuajse gjithë 2014 ka qenë e bllokuar. Natyrisht kjo ka anë vet pozitive sepse tani për shumë njerëzit mendojnë shumë dhe nuk besoj se ka shumë njerëz që vendosin të bëjnë një ndërtim pa leje. Dhe kjo është pozitive për një vend që kërkon të kontrollojë hapësirën e tij, të kontrollojë territorin e tij që dalë jashtë çdo kontrolli. Por nga ana tjetër duhet sa më shpejt që të jenë planet rregulluese, qoftë nivel rajonal, nivel komunash, bashkisë, që në momentin që të çlirohet ky proces, nuk është zgjidhje bllokimi i tij me vite të tëra. Se bllokimi i tij me vite të tëra është katastrofë për ekonominë kombëtare. Por zhbllokimi i tij duhet bërë në disa tunele, po themi ose kanale, ose hapësira të përcaktuara qartë që janë planet rregulluese të gjithë enteve të strukturave të pushtetit lokal që ne kemi. Kështu që në këtë sens, nëse tani do fillojmë një lloj lehtësimi të dhënies lejeve ndërtimit, mendoj që është urgjente që kjo gjë të fillojë sa më shpejt, natyrisht brenda planeve rregulluese, por çdo vonesë që ka sektori i ndërtimit në trurin e tij, përkthehet me qindra milionë euro që nuk vijnë si prodhim i brendshëm bruto. Edhe po të shikosh strukturën e kredive me probleme, ndërtimi është një nga sektorët që zënë nga vëndet e para për kredive me probleme. Edhe po të shikosh filozofin dhe politikat e bankave, kur japin kredi, kredit për ndërtim dhe sektorën e ndërtimit janë më të reduktuara dhe bankat janë shumë të kujdesme, sepse është një sektor me risk. Zvisi, më ngasmove pak me këtë bashkit dhe komunat për reformën teritoriale. A ndikon në zhvillimin ekonomik, apo është thjesht për kalkulim elektoral? Harta e re propozuar.
Mendoj që është folur që ky riorganizim bëhet për të ndihmuar qeverisjen më të mirë të territorit, administrimin më të mirë të territorit, në emër të eficiencës këtij administrimi dhe zhvillimit. Në fakt, pak argumenta janë bërë publike, se mund të jenë studime që ne nuk kemi parë, po në diskutime dhe në debatet, pak argumenta janë bërë publike se pse ky ndryshim i territorit i ndarjes territoriale do favorizoj zhvillimin më shumë se sa i vjetri. Natyrisht, argumenti që është dhënë, edhe përdoret kudo, është argumenti që do na kushtoj 80 milion dollar më pak administrimi. Pra do kemi më pak punësuar në struktura që mund të ishin vërtet të fryra dhe pas sens me një vend si Shqipëria me 350 komuna apo 60 ca bashki etj. Ishte vërtet shumë dhe mundësitë e tyre për të ndikuar në zhvillim ishin pothuajse zero. Aq më tepër që decentralizimi në Shqipëri nuk është në atë pikë që pushteti lokal të ketë mundësi që të mbledhë taksat, të ketë buxhetin e vet dhe të mund të bëjë disa investime zhvilluese. Pjesa dërmuese e bashkive dhe komunave, të ardhur kryesore kishin grantin e kushtëzuar ose të pakushtëzuar, por gjithsesi në thonjza është një lëmosh që ti jep shteti. Ti vet nuk ke mundësi që në sistemin kombëtar të taksave këto të jenë të ndara, një pjesë të mbledhura në mënyrë kombëtare, një pjesë mbledhur në mënyrë lokale. Komunat bashkisë kishin as potencial dhe mundësi për të mbledhur si duhet, po s'kishin dhe kompetenca për të mbledhur shumë para. Kështu që në këtë sens, një ndarje re me 63, njësi vendore që është aprovuar, mund të ketë diskutime nëse duhet 85 apo 55, po gjithsesi është një përqendrim më i madh i mënyrës qeverisjes në nivel lokal. Ajo që ka munguar deri tani në shumë nga diskutimet, ka qenë fakti kush është vizioni i ri i zhvillimit që do ketë Shqipëria, dhe ky vizion i ri i zhvillimit si reflektohet në ndarjen e re territoriale. Pra kur ne kemi bashkuar dy ose tre komuna, kemi ndarë një bashki dhe kemi bashkuar gjysmën e saj me një tjetër, kush kanë qenë kriteret bazë? Ka qenë infrastruktura kryesore që do lehtëson të transportin, kanë qenë luginat, siç është koncepti i zhvillimit në shumë vende të Bashkimit Evropian, ka qenë afërsia me detin, me mini qendrat industriale, me qytetet. Pra, në një farë mënyrë, një ndarje e re territoriale që duhet të ishte e lidhur me ndikimin e saj në zhvillimin e vendit, duhet të ishte e qartë se kush ishin indikatorët e zhvillimit që favorizohen nga kjo ndarje e re territoriale. Natyrisht që aty ka dhe shumë kalkulime elektorale. Dhe fatkeqësisht debati që bëjnë edhe dy partitë kryesore përqendrohet vetëm që i marrin ato hartat, i fusin kompjuter sipas rezultateve të votimeve, edhe po doli e kuqe, a thon kjo është zona jonë, po doli blu është zona atyre të tjerëve ose e kundërta. Dhe gjithë sherri politik bëhet si do dalin zgjedhjet e ardhshme lokale, ndërkohë që vendet e zhvilluara që kanë bërë reforma territoriale kësaj natyre i kanë parë shumë më përtej se sa interesave elektorale të një momenti, të një palë zgjedhje ose të një situate një vjeçare. Një ndarje territoriale është një ndarje që duhet i shërbej një koncepti dhe një modeli të ri zhvillimi. Pra, ta favorizoj këtë zhvillim dhe jo ta coptoj apo ta pengoj. Fatkeqësisht do thoja që në koncept kalimi nga 400 e ca njësi vendore në 60 është i mirë, sepse krijon hapësirë më të mëdha ku mund bëhen projekte më komplekse dhe me vizion më të qartë, por nuk është paraqitur një studim ose i përbër nga indikator që të regon se pse kalimi nga kjo ndarje në këtë ndarje do favorizoj dhe ku do favorizoj. E vetëmja gjë, po e përsëris pra, që thuhet pa fund është që do kushtoj 80 milion dollar më pak. Po në qoftë se gjithë kjo zhurmë bëhet vetëm për 80 milion dollar më pak në administrim, nuk mendoj që ky është objektivi maksimal që duhet ketë një ndarje re territoriale. Si vizi dhe pyetja e fundit, kush janë pritshmëritë tuaja për vitin 2015? Çfarë parashikon? Mendoj që do jetë një vit pak a shumë si 2014-a, edhe vetë në parashikimet zyrtare që bëjmë, themi që nga 2-2.1% do mundohemi të shkojmë në 3%. Natyrisht, nga 2%-3% do thotë që ekonomia shqiptare të prodhoi 100 milion euro më shumë se 2014-a prodhim brendshëm bruto, që prapë është shumë pak.
por natyrisht rritjet 1, 2, 3% janë më tepër ato rritje që ne quajmë rritje tendenciale, ose rritje që buren dhe nga vetë ekonomia. Mjafton ti jesh pak i kujdesshëm për disa gjëra, dhe ekonomia e prodhon këtë rritje. Shqipëria ka nevojë për rritje ekonomike 4, 5, 6 edhe 7% që të mund të përgjigjet nevojave për shlyer borxhin e lartë publik që ne kemi sot 72% dhe njëkohësisht për të krijuar mundësinë për investime. Nga kjo pikpamje, mendoj që ne e hymë në këtë vit me dy elementë që gjithsesi janë pozitiv në sensin që një pjesë e madhe e borxheve të biznesit tashmë janë të shlyera dhe ato biznese mund të rifuten prapë në ciklin prodhues me bilancet e tyre normale. Njëkohësisht buxheti i vendit nuk do jetë kaq i rënduar nga detyrimet e prapambetura dhe mund të ketë mundësi për të investuar më shumë. Por nga ana tjetër janë katër faktorë që si ekonomist vërtet më shqetësojnë dhe mendoj që këto mund na kushtozojnë edhe situatën dhe rritjen tonë ekonomike për 2015. Ashtu si ekonomia është si një familje, varësi me rrogat dhe me mundësitë financiare që ka, aq investime dhe aq evolon apo zhvillohet apo përmirëson kushtet e saj të jetesës. Katër burime kryesore që ka një ekonomi janë investimet e huaja direkte, dhe fatkeqësisht për 2014 kanë qenë pak më të ulta se sa priteshin, po dhe më të ulta se sa ishin parashikuar. Ka kreditin bankar, sepse ekonomia shqiptare është një ekonomi e varur në masën 89% nga bankat, se tregjet financiare nuk janë zhvilluara për financime paralele, dhe kredia për herë të parë në 2014 që ndrojnë stagnacion dhe në shumë sektorë ishte negative në raport me një vit përpara. Ka investimet publike, dhe neve në 2014 rezultojmë me disa 10, ndoshta më shumë milion dollar investime publike të pa bëra. Ka njëkohësisht dhe investimet private, qoftë biznesit, qoftë individëve, por nga gjithë raportet që dalin, këto investime, megjithëse kërkesa është e ulët, e përmendën në fillim të emisionit, që dhe ne jemi në një inflacion 1.6-1.7%, që është dhe nën kufirin minimal të Bankës Shqipërisë, pra që reflekton për një kërkesë të brendshme të dobët, ndërkohë që dhe vetë biznese deklarojnë që punojnë me 70-75% kapacitetit tyre, se nuk kanë treg ku të shesin. Atëherë pyetja që shtrohet dhe çështja më imediate është cilën nga këto të katër burime financiare ne do jemi në gjendje ta dinamizojmë që ekonomia të marrë oksigjenin e nevojshëm për të zhvilluar. Deri tani nuk është se ka një shenjë të qartë se kush do jetë bumi ose goditja që duhet marrë ekonomia shqiptare për të zhvilluar. Përsërisë edhe një herë, edhe me kujdes maksimal dhe me qeverisje të mirë, po themi në thonjza normale, rritja 2 ose 3% realizohet. Por ne kemi nevojë për dy fishën e kësaj rritje, dhe kjo kërkon edhe reforma strukturore, kërkon dhe zbatimin atij modelit të ri ekonomik që e përmendim shumë, po pak duket në praktik për të vënë në jetë. Dhe kur themi modeli i ri ekonomik, mund ta thjeshtojmë edhe më tepër struktura e kontributit sektorëve në rritjen ekonomike. Kemi disa sektorë si ndërtimi që përmendëm, që janë të kurë dhe kontribuojnë me 300-400 milion më pak në prodhimin e brendshëm bruto. Çështja është kush do jenë sektorët e tjerë që do prodhojnë më shumë për të kompensuar dhe këtë pjesën që le ndërtimi. Pra, sfidat për 2015, përveç burimeve financimit, mendoj që ne na duhen disa politika pro-eksport. Shumë kemi folur, sepse jemi një ekonomi që deri tani kemi qenë një ekonomi konsumi. Pra, edhe rritja jonë ekonomike ka ardhur si pasojë e konsumit, me që na vinin dhe shumë para nga jashtë. Tani duhet të kalojmë në një ekonomi prodhimi, një ekonomi eksporti, që është një vizion dhe koncept tjetër. Pra, po të kombinojmë si duhet rritjen e burimeve të financimit me mundësinë e eksportit, duhet thonë jemi në një mjedis rajonal dhe ndërkombëtar shumë pafavorshëm. Kriza greqi vazhdon thellohet. Italia nuk është një gjendje mirë ekonomike, eurozona ka problemet që përmendëm, pra fatkeqësisht gjendemi në një moment të ciklit ekonomik, qoftë brendshëm, qoftë ndërkombëtar, në një periudhë të vështirë, dhe ne nuk është se kemi shumë fuqi për të bërë politika anticiklike që të mund ta përballojmë situatën.
Por gjithsesi, me një vizion dhe një strategji më të kujdesme, dhe mbi të gjitha me këtë duhet ta mbyll, duke ju kushtuar shumë më tepër se deri tani ekonomisë dhe financave të vendit. Fatkeqësisht, vazhdojmë që 90% të energjisë politike, energjisë medias dhe shumë gjëra të tjera e harxojmë me sherrët e ditës, me u pajtun, hyn parlament, me sharje, me grindje, me gjëra të tjera, ndërkohë që duhet ndodhë e kundërta, 90% e gjithë të energjive duhet në argjuar ku për shkon ekonomia jonë dhe si ta rrimë këmën e ta zhvillojmë këtë ekonomi. Si vici, unë falenderoj që të isha në... Falenderoj dhe jo. Të ndërruar të shikues, ishim me profesor Adrian Civicin, president i UET-s, a i nësoli këndvështrimin e ti në lidhje me ekonomin shqiptare, pra ku për shkon ekonomia shqiptare. Bashk do të takojmë në misionat e arshme, natë mirë.